Përshëndetje shikues të nderuar, po fillojmë me magazinën ditori i mashi ditës. Ndjekim fillimisht kryelajmërimet për të vazhduar më pas me lajmet e ditës. Presidenti i Kroacis, Zoran Milanović, pra është përitur me ndërimet e larta shtetërore nga zyrtarë të institucioneve të vendit gjatë vizitës e tij në Kosovë. Presidentja Vjosa Osmani ka deklaruar pas takimit se iniciativa e cila nisi si mini Schengen në Novi Sad ka shkelur parimin e gjithë përfshirjes dhe trajtimin e barabartë të rajonal. Ndërkaq, presidenti Kroat Milanović tha se iniciativa e Ballkanit të hapur është palidhje nëse nuk do të mbulonte edhe Kosovën në mënyrë të barabartë me shtetet tjera. Ai është takuar edhe me kryekuvendarin Glau Konjuca e kryeministrin Albin Kurti. Me ceremoni të larta shtetërore, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani priti të entën homologun kroat Zoran Milanović. Pas takimit një orësh me dyert të mbyllura, dy presidentët ju drejtuan gazetarve, ku folën për bashkëpunimin e ndërsjell e sigurinë në të dy vendet. Osmani e Milanović qëndrimet i patën të njëjta edhe për Ballkanin e hapur, për të cilën dy presidentët thanë se Kosova nuk e ka vendin aty pa njohjen nga Serbia. Derisa Serbia ka rol kyç në këtë iniciativë dhe nuk e njeh Kosovën, natyrisht që ne nuk mund të presim nga presidenti Vučić që ka qëllime të mira në raport me shtetin ton apo në raport me rajonin. Përveç se Kosova duhet të trajtohet e barabartë, presidenti kroat theksoi se Serbia duhet ta njohë edhe pavarësinë e Kosovës. Gjithsesi duhet të kemi të qartë se cilat janë qëllimet, por Serbia duhet ta njohë Kosovën. E kemi parë situatën kur bëhet fjalë për Beogradin. Në rend të parë, mendohet se ndoshta nuk është mirë nëse qeveria ndryshon shpejt në zgjedhje sepse ndonjë qeveri nuk do të dedikohet në ndonjë çështje sepse ndoshta ndrohet qeveria dhe ndoshta kjo është një arsye sepse nuk pranohet pavarësia e Kosovës. Gjithsesi, në Serbi kemi qeveri të njëjta, por nuk pranohet pavarësia e Kosovës. Do të thotë, çfarë do arsyetimi të mos pranimit të pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë është i thatë. I pyetur nëse Serbia do të antarësohet në Bashkimin Evropian pa e njohur Kosovën, Milanović u shpreh se ka bindjen që qeveria aktuale serbe don që të qëndrojë në pushtet dhe nuk e ka prioritet integrimin evropian. Milanović i premtoi homologës kosovare se do të punojë në njohjen nga 5 shtetet mosnjohëse të Bashkimit Evropian. Për njohjet foli edhe Osmani, e cila ju përgjigjash për ish presidentit Begjet Pacolli për një njohje të mundshme. Duhet ta mbrojmë diskrecionin, që shpesh herë kërkohet edhe nga vetë shtetet me cilat po bisedojmë, deri në marrjen e vendimit. Kushdo që për interesa personale ose çfarë do qofshin ato, tenton që të bëj publike përpjekjet tona drejt njohjeve ende pa u arritur rezultati, për fat të keq vetëm dëmton interesin e vendit. Pas Osmanit, Milanović takoi edhe kryekuvendarin Glau Konjuca, të cilët diskutuan për aktualitetin politik, pandeminë, situatën energjetike, ekonominë e zhvillimet rajonale. Milanović nuk e la pa takuar edhe shefin e ekzekutivit Albin Kurti, që gjithashtu diskutuan për bashkëpunimin me dy shteteve. Milanović ka lavdruar Kosovën për numrin e të vaksinuarve me vaksinën anti-Covid. Kryeministri i vendit Albin Kurti para kabinetit qeveritar ka folur për punën e bërë që nga marrja e mandatit. Sipas tij, kanë arritur që të menaxhojnë pandeminë dhe se pas 9 muajsh janë vaksinuar 60% e popullatës. Kur foli për rritjen ekonomike, tha se ajo pritet që të mbrijë deri në 9.9% në fund të këtij viti dhe se gjatë kësaj periudhe janë punësuar mbi 10.000 persona. Vitin 2021, si pas projeksionet të Bankës Qendrore të Kosovës, presim të ambyllim me rritje ekonomike për 9.9%, që përbën rritjen më të madhe ekonomike që nga shpallja e pavarësisë. E me 67 vota për, 10 kundër dhe asnjë abstenim, deputetët kanë miratuar projekt ligjin për inspektimet. Nga Komisioni Funksional janë parapar 29 amandamente të cilat u votuan një nga një. Prezentimin e këtij projekt ligje bëri deputetja e vetëvendosjes Jeta Statovci. Ajo tha se një praktikë e tillë inspektimit është në shumë shtete të botës. Asnjëherë seancë më të shkurtër nuk ka mbajtur kuvendi Kosovës se sa këtë të enjte.
Deputetët u mblodhën aty me të vetmën pikë të rendit të ditës për ta miratuar në lexim të dytë projekt ligjin për inspektime, që kaloi me 67 vota për e 10 kundër. Miratimi i projekt ligjit për inspektime është i nevojshëm për krijimin e një kornize ligjore të unifikuar për koordinimin e inspektimeve, organizimin e autoriteteve inspektuese brenda administratës shtetërore, si dhe unifikimin e procedurave të inspektimit për aq sa është e mundur. Por për dallim nga kjo seancë, ajo e së premtës do të jetë maratonike me që ligjvënësit do të trajtojnë plot 38 pika të rendit të ditës. 5 prej tyre janë marrëveshje ndërkombëtare që kërkojnë 2/3 të votave të gjithë deputetëve. Ndërkohë, pritet të bëhet edhe zgjedhja e drejtorit të agjencisë kundër korrupsionit. Në këtë seancë do të bëhet zgjedhja e antarëve të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, do të bëhet propozimi i 2 kandidatëve për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, zgjedhja e 2 drejtorëve të bordit të ndërmarrjes KOST, si dhe zgjedhja e 3 antarëve të Komisionit të Pavarur të Mediave. Ndërkohë do të jenë në shqyrtim 24 projekt ligje, shumica prej tyre në lexim të parë, derisa si pike 38 me radhë është renditur debati parlamentar për krizën energjetike në vend. E 32 vjet më parë është themeluar Lidhja Demokratike Kosovës. Kryetari saj Ljomir Avdiçiku bashkë me antarët të partisë bën homazhe tek varri themeluesit të kësaj partie, ish presidentit Ibrahim Rugova. Me këtë rast, Avdiçiku tha se për 3 dekada Lidhja Demokratike ka lënë gjurmë në shtetformim, si dhe do të vazhdoj të luaj rol të rëndësishëm edhe në të ardhmen. Për herë të parë si kryetari Prishtinës, Përparim Rama, bashkë me kryetarin e partisë Ljomir Avdiçiku dhe bashkëpartiak të tjerë, kryen homazh tek varri ish presidentit dhe themeluesit të LDK-s Ibrahim Rugova. Me rasin e 32 vjetorit të themelimit të LDK-s, Avdiçiku tha se LDK-ja ka lënë gjurmë të pashlyera, historike dhe të paarritshme. LDK më 23 vjetor të vitit 1989 është themeluar nga një grup intelektualësh të shuar të kohës, cilët në krye me atin tonë themeltar të shtetit Kosovës, të vetë lidhjes demokratike të Kosovës, të lëvizjes tonë nasionale, i kam prirë një procesit të madhë që është kërërgëzuar fillimisht me lirinë e Kosovës, më pas me pavarësinë e Kosovës dhe procesin e shëndërtimit. Si pas ti, roli i LDK-s do t'jetë në vazhdimin e synimeve veri atlantike. Më pas, Avdiçiku mori pjesë në ekspozitën me fotografitë e ish-presidentit Ibrahim Rugova të fotografit Adnan Ruhani. Unë gjithë zakonisht foli me fotografi, kështu që në falenderoj shumë, në talë më shpesoj të të bëj disa ekspozita të mrekullueshme. Ruhani ishte fotografi fundit i ish-presidentit Rugova. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike u ka bërë sot thirrje qytetarëve të Kosovës që të vaksinohen, pasi vetëm në këtë mënyrë ata do të jenë më të sigurt kundër pandemisë gjatë festave të fund vitit. Nëpërmjet një postimi në Facebook, instituti kërkon nga qytetarët të marrin 2 dozat e vaksinës. E Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga instituti, njofton se gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Nga 1983 testime të kryera, janë shënuar 4 raste të reja me COVID-19, ndërka që janë shëruar 5 qytetarë. Aktualisht, numri rasteve aktive është 321. Ndërkohë, në 24 orët e fundit janë dhënë 2006 doza të vaksinës. Varianti Omikron i identifikuar tashmë në shumë vende të botës ka mbritur edhe në Shqipëri. Lajmin e ka konfirmuar Eugena Tomini në mbledhjen e Komitetit Teknik të Ekspertve. Në këtë mbledhje u bëj ditur se aktualisht në Shqipëri janë konfirmuar 2 raste me variantin Omikron. Tomini tha se dyshimi për prezencën e tij në Shqipëri është konfirmuar pas analizave të kryera në Gjermani. Ajo tha se edhe pse ky variant i virusit është konfirmuar në vend, aktualisht vazhdon të jetë dominues varianti tjetër AI Delta. Policia Kosovës ka njoftuar se rreth orës 14 kanë pranuar një telefonat anonime ku një person ka deklaruar se ka vendosur mjete shpërthyese në stacionin autobusve në Prishtinë. Me njëherë policia ka ndërmarrë të gjitha masat e sigurisë në atë zonë.
në një perimetër të caktuar ka evakuar qytetarët, ndërkohë që janë angazhuar njësi të përkatëse për trajtimin e informatës. E Asociacioni Gazetarve të Kosovës në bashkëpunim me misionin e OSB-së në Kosovë kanë bërë ndarjen e çmimeve vjetore për gazetari 2021. Gazetari më i miri vitit u zgjedh Kastriot Berisha nga Kalco.com. Çmimi për storjen më të mirë televizive e mori Valdete Osmani nga RTK-ja. Çmimi për storjen më të mirë ju dha gazetarit Arton Kunoshevsi nga Radio Evropa e Lirë. Ndërsa për herë të parë u nda dhe çmimi për kamermanin më të mirë, çmim të cilin e mori Denis Slovinja nga Kalco.com. E ndërkohë, ne do të vazhdojmë edhe pas disa informacioneve të trajtojmë çështjen e po. Tashmë e kemi si duket kreun e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës në linje të drejtë për drejtë. E kemi. Zoti Reqa, po dëgjohemi. Edhe më shkruani mas ne Apolina. Zoti Reqa. Atëre, ne po e presim nga qasën e qesë të kemi kryetarin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës në linje të drejtë për drejtë, e më pas të transmitojmë edhe adresimin në fakt të shefit të OSB-së ambasadorit Davenport. Pa diskutim se ky event përfundoi vetëm para një ore, ku për herë të parë pas 5 vitësh pauzë, u vlerësuan gazetarët më të mirë për storjen më të mirë dhe për gazetarin më të mirë të vitit, kuptohet për vitin 2021, sepse tek po hym në vitin 2022. Dhe ndërkohë, derisa ne nuk e kemi zotin, po, derisa tentojmë të lidhemi drejt për drejt me kreun, me kryetarin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, zotin Gjemal Reqa, ta ndjekim tashmë adresimin e ambasadorit të OSB-së Davenport. Nga rëqia më thonë, stashmë e kemi zotin Gjemal Reqa në linjë të drejtë për drejtë. Zotin Reqa, po që se po dëgjohemi? Po, Genta, përshëndetje. Përshëndetje, kryetar, si shkoj ceremonia e sotshme? Përshëndetje, zonja e kryetar, faleminderit shumë për ftesën. Ishte ceremonia pas 5 viteve e klimit të çmimeve vjetore të gazetarisë që ndanë Asociacioni Gazetarëve të Kosovës. Ishte një ceremoni me të ftuar të sa lejohet natyrisht me masat anti-Covid, por një ceremoni e cila është bërë mundshme pak mbështetje së OSB-së, misionit të OSB-së në Kosovë, ambasadorit Davenport dhe të tjerët, ku kemi pasur mundësinë që për këtë vit të ndajmë çmimin në 4 kategori: gazetari vitit, web storia më e mirë e vitit, TV storia më e mirë e vitit dhe për herë të parë kameramani. Pati entuziazëm sa i përket ndarjes së çmimit për kamerman të vitit, me marë për arsye se për herë të parë është ndarë një çmim i tillë. Po, Genta, jam pasurisht i lumtur që kemi arritur, pra edhe njëherë falënderim së OSB-së dhe partnerëve të anë të tjerë që ta mundësojnë këtë ceremoni fillimisht, dhe po bordi i ri në fillim ka vendosur që puna e kameramanëve shpesh nuk vlerësohet, ata natyrisht bëjnë një punë të jashtëzakonshme gjatë gjithë vitit për të sjellur në ekranet tona gjithçka që shohim ngjarje kryesore në vend dhe në botë, kështu që ka pasur 8 nominime të kameramanëve të pothuajse të gjitha televizioneve kryesore të Kosovës dhe siç kemi parë ka ftuar Denis Slovinja që në fakt punon për portalin kallzo.com dhe ka bërë një seri videosh gjatë gjithë vitit e që jam vlerësuar si pamjet më të mira nga juria, e cila siç e kemi thënë është përbërë nga Suleiman Kokoçi, kameraman shumë i veçantë i Associated Press, Elida Ramadani që gjithashtu ka punuar në Associated Press, Gjeracina Tuina, korrespondente e RTK-s në Bruxelles, Ana Mari Repiç, korrespondente e RTK-s gjithashtu nga Beogradu dhe natyrisht ka punuar edhe këtu në Kosovë, se Bajrit Cani që është gazetar i Deutsche Welles tash e shumë vjetë, besoj që do tjetë një motivi mirë për kameramanet që të garojnë edhe në vitin tjetër në numër më të madhë. Po, juri jashtëzakonisht shumë profesionale, njerëz të gjithë dëshmuar me dekadat të tëra në këtë profesion. Kryetar, më intereson të di se si u prit kujtimi post-mortum i kolegëve tanë që realisht nuk janë më meni? Po, një, kërë kemi menduar këtimin e çmimeve vjetore tradicionale të gazetarisë, çmimeve natyrisht më të rëndësishme që jepen në Kosovë në fushën gazetarisë atë një viti, kemi menduar dhe kemi parë që natyrisht një numër i madh i kolegëve tanë kanë vdekur
faktikisht në vitet 2020 dhe 2021 pjesa, një pjesë më e tyre për shkak të pasojave të COVID-19 dhe me të vërtet ka qenë emocionale edhe kur i kemi kontaktuar familjarët, por edhe i kemi ftuar vetëm 5 prej tyre sot për shkak të masave kufizuese, por i kemi ndëruar 20 gazetar që kanë vdekur në vitet 2020 dhe 2021, duke përfshirë Shaban Arifajn e RTK-s, pastaj Suleman Gashin, po ashtu korrespondentin shumë vjeçar të Radio Televizionit të Kosovës nga Washingtoni, të gjitha mediave, kolegë që kanë punuar në kohë të vështira gjatë luftës, kanë raportuar gjatë luftës, para luftës, dhe besoj se minimumi çfarë mund të bëjmë si asociacioni gazetarëve dhe si komuniteti gazetarëve në përgjithësi është që të njohim kontributin e tyre të jashtëzakonshëm mes tjerash edhe për shkak të rrethanave të jashtëzakonshme për të cilat ata kanë punuar për shumë vjet të shëqartë, që për një gjenerat të re të gazetarëve si qemi ne është një ambient më i lehtë për ta bërë punën, por të tillët që kanë raportuar në kohën e okupimit dhe pasaj natyrisht edhe gjatë luftës, por edhe pas luftës, kontributi i tyre është i jashtëzakonshëm dhe ne si gjenerat të re vlerësojmë shumë. Dhe çfarë presim nga shtëpia e vetme e gazetarëve në vitin 2022, marr parasysh se vetëm pak ditë kanë mbetur për këtë vit? Po, Genta, siç e din natyrisht nga përvoja, duke qenë atje dhe dua edhe publikisht të të falenderoj për punën e jashtëzakonshme që ke bërë bashkë me bordin në 3 vitet e kaluara. Do të vazhdojmë projektet që shumë prej tyre pra i ka nisur bordi i kaluar me ty në krye. Kemi ide të reja natyrisht, fokusi kryesor do të jetë ngritja e kapacitetit të gazetarëve, trajnimit të ndryshme me partnerët tanë kryesor sa i përket edukimit medial dhe natyrisht me fokus veçan. Pra jemi duke vazhduar të diskutojmë çështjen e lajmeve të rrejshme në bashkëpunim me OSBE, me UNKT, me NDI dhe të tjerë partnerët të nëndësishëm ndërkombëtar. Do të interesohemi shumë që ligji punës të gjej zbatimin në praktikë sa i përket kontratave të gazetarëve, sigurisë së gazetarëve në punë, që është një element shumë i rëndësishëm. Dhe vitin e ardhshëm AGK-ja feston 20 vjetorin e themelimit, kështu që do të kemi shumë aktivitete, po në përgjithësi pra fokusi do të vazhdojë të mbetet në ngritjen e kapaciteteve për gazetarët, duke ndihmuar mediat private, mediat lokale, të vogla gjithashtu që kalojnë nëpër vështirësi të ndryshme. Kemi avokatin i cili i mbron ligjëresht, por mbi të gjitha natyrisht ne do të avokojmë lirinë e shprehjes, lirinë e medias dhe do të përkujtesemi sa mundemi si veçanërisht që jemi që të bëjmë ndikimin tonë që ambientin në cilin gazetarët të raportojnë të jetë i sigurt, pasi që mbi 25 raste të sulmimeve të ndryshme, qoftë fizike, qoftë online, janë shënuar brenda aktivitetit në Kosovë. Në shumicën e rasteve reagimet të organeve të rendit kanë qenë të ngadalshme, por ka pasur edhe raste sidomos në kohët e fundit që ta zëm për rastin e Bekajtazit, janë arrestuar 2 persona më njëherë, që është shpresdhënëse që më në fund organet e drejtësisë, policia, prokuroria ta bëjnë punën e tyre, që të mbajnë përgjegjës ata që sulmojnë dhe kërcënojnë gazetarët. Kryetar, falenderoj shumë për kohën, më aprasysh se vetëm pak minuta kanë kaluar nga përfundimi i solemnitetit të ndarjes së këtyre çmimeve. Falenderoj shumë për vlerësimet, mirë po shihet se ju po na plotësoni në mënyrën më të mirë të mundshme me ndarjen e këtyre çmimeve pas 5 vitësh pauzë. Një punë juaja që po vlerësohet dhe që vlerësua dhe sot nga ambasadori Davenport, të cilin do ta dëgjojmë tani gjatë adresimit të ndarjes së çmimeve vjetore në gazetari. Më së pari do doja që të shënoj që të nderoj punën e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës dhe rolin e Zotit Regja këtu, po edhe të bordit të asociacionit që kanë marrë vendimin për të rikthyer për ceremoninë e çmimeve pas një mungese prej 5 vitesh, ashtu si që kam kuptuar, dhe që është një iniciativë mjaftë e mirë dhe me kolegët që udhëheqin nga Dane, nga misioni OSBE-s në Kosovë, kemi pasur kënaqësinë që të bashkëpunojmë me asociacionin në një sër gjërash, por edhe në kuptimin e planifikimit të kësaj ceremonie çmimesh, për vetë çmimet si të tilla, OSBE-ja më gjërësisht dhe pastaj misioni i OSBE-s në Kosovë në veçanti ka një mandat nga këshili i përhershëm
përsa i përket liris, medjave, në në kuptimin e nxitjes, sa një skene të lirë e pluraliste të medjave, dhe jemi shumë të vedishëm për këto, këto e shohim si detyrim pra për të ndihmuar përpjekjet për të mbrojtur gazetarët, për të ndihmuar gazetarët që të ushtrojnë rolin e tyre te të rëndësishëm e te të përgjegjës në kuptimin e informimit të publikut, pa frikë, pa pengesa, e pa frikë nga pasojat e punës së tyre. Fatkeqësisht ndodh mjaft shpesh në gjithë botën, edhe në këtë pjesë të botës, që të ketë elemente për cilat ata mund të friksohen për pasojat ose ndikimet e punës që e bëjnë. Tani duke ju kthyer këtij rajoni pas shumë vitesh, këtë vit pra, kam pasur kënaqësinë që të shoh që në vitet e fundit Kosova është ngritur në renditje në kuptimin e indeksit të lirisë shtypit apo medjave në botë, duke u ngritur në disa pozita në vitet e fundit. Dhe kjo absolutisht nuk mund të merret si mirëqen, nuk është se duhet të qëndrojmë tashmë pa lëvizur. Tash së voni kemi parë edhe një rënje në këtë indeks pra të Kosovës, gjë që e thekson faktin që duhet të ketë vigjilencë, punë të vazhdueshme, ashtu që të ruhet, do të thotë, ai momentum pozitiv. Dhe siç e thash, zoti Gjemal po aludonte në këtë gjë, ka pasur raste dhe kemi regjistruar këto raste, incidente të cilat të shënjestrojnë gazetarët pra në 12 muajt e fundit. Dhe gjithsesi viti ende nuk ka përfunduar, po tashmë ka incidente si tepër të shumta. Dhe shpresoj që në vitin 2022 do të ketë më pak incidente të tilla. Po kjo do të jetë e mundur vetëm nëse ka një përpjekje të përbashkët e të vendosur, por është absolutisht e sakt, edhe e duhur që të shënohet, që të festohen pra arritjet, shënimet e gjithë gazetarëve të talentuar në gjithë Kosovën. Edhe më vjen mirë shumë që e keni vendosur edhe çmimin e operatorit të kamerës këtë vit, sepse e dim të gjithë se sa është rëndësishme kjo gjë, edhe e dim se sa rëndësishme është puna kameramanve apo operatorve të kamerave. Dhe kjo punë shumë shpesh lidhët anash pa e përmendur, kështu që po më vjen mirë që ka një lloj inovacioni në këtë drejtim. Dua të nënvizoj, përsa i përket misionit të SBS në Kosovë, është atë të rëndësishme që çmimet e këtila, shpërblimet e këtila, të jenë të hapura për se cilin, për gazetar, pra, pa marë parasysha moshën apo gjinin, edhe gjithsesi që pa marë parasysha komunitetin apo etnin për të cilës vinë këto çmime, kanë qenë të hapura, pra, për të gjithë. I rikthehemi sërish gjendjes pandemike në vend, por dhe me gripin sezonal. Popullata e re e Kosovës dhe numri i lartë të vaksinuarve me dy vaksinat mund të jetë njëri ndër faktorët mbrojtës të variantit të ri COVID-Omicron. Shqetësuese pra mbetet përhapja e virozës stinore, pasi kemi një numër të madh të infektuarve në të gjitha moshat. Kujdesi higjienik dhe përdorimi i sa më i madh i lëngjeve bën që kjo virus të kalohet sa më lehtë, këshillon infektologu Bajram Karanajsi. Ndjekim intervistën e përgatitur nga korrespondentja jon Myrveta Aqami. Doktor Karanajsi, sa është imun komuniteti ynë nga virusi i ri COVID-Omicron? Po, komuniteti ynë në territorin e Kosovës është mjaft imun ndaj këtij lloj virusi, për shkak të moshës së re, të cilën e ka popullata, edhe për shkak të vaksinimit i cili seriozisht është i mirë
në numër, në nivel, dozën e dytë kanë marrë një numër i madh. Pra, kemi masa të duhura për të mbrojtur nga kjo, edhe besoj që do të kemi mjaft të mbrojtur. Mirë po, për ata që nuk janë vaksinu, duhet të vaksinohen. Pa tjetër. A duhet të kemi edhe vaksinën e tretë? Sa është e rëndësishme vaksina e tretë? Po, vaksina e tretë ka qenë e menduar që së pari të ketë të kalojnë 6 muaj nga doza e dyta të ketë numër të vogël të antitrupave në trup të organizmat e ndryshme, mirë po, për kategoritë e ndryshme, për profesionet e ndryshme, edhe për të ata që imuniteti ka ra, është e domosdoshme të doza tretë. Cilët gjenerata mund të jenë më të... Po, zakonisht gjeneratat e viteve 60 e më të hej. Ata do të kanë imunitet më të dobët, e dyta gjendja klinike e tyne, gjithmonë është më e prekur, pra ndaj është mirë të mbulohen edhe me një booster dozë nga vetë virusi. Instituti i Shëndetit Publik ka bërë apel që të filloj vaksinimi edhe në shkolla, tek fëmijët, si i komentoni? Po është vërejt që kjo virusi nuk po dalën moshë. Kështu që edhe të rritë po preken nga virusi, edhe po dëmtojnë rand klinikisht. Kështu që është mirë që vaksinimit është edhe të moshat e reja. Ka ndonjë rrezik shmëri? Rrezik shmëri të vërejtën që nuk përkundër për foljeve e të gjithave, u vërejtë që nuk ka atë shumë efekte negative, ose shumë pak e hiqë. Të ndruar shikues, nga regjia më bëjnë të ditur se tashmë ka filluar konferenca për media të cien po e mban Ministria e Ekonomisë, Artani Zvanolis, bashku me kryeshefin e Kekut, zotin Nagib Krasniqi, dhe kryeshefin e Kosit, zoti Kadri Kadriun, pas gjendje së kryuar në vend me energjin elektrike. Ta ndjekim këtë konferencë. Në shumë shtete, temperaturat kanë dhënë në 0, rjetet energjetike janë të mbinga kuara, prodhimi energjisë me erë ka rënë për shkak të uljes së shpejtësisë së erës. Franca, që është eksportuesi më i madh në Evropë energjisë elektrike, ka ulur prodhimin energjisë nukleare. Rusia edhe më tej ka kufizuar ofrimin e gazit natyror për tregun evropian. Të gjitha këto kanë bërë që çmimet në bursat evropiane të rriten, dukshëm, edhe që nga java e kaluar kur jemi parë herën e fundit. Për të ilustruar, në bursën e energjisë elektrike të Hungarisë UPEX, ku Kosova zakonisht shërbehet, në kushtet normale, një vit më parë, sot një vit, çmimi ka qenë 69 euro për megavatorë, keni në slajdë atje, në figurë. Çmimi me datën 15 dhjetor, kur jemi parë për herë të fundit në konferencën e fundit, ka qenë 307 euro për kërkesën bazë, për megavatorë, ndërsa në kohën kur arrihet kulmi i kërkesës për energji piku, ka qenë 359 euro për megavatorë. Do me thënë kemi pas një çmim 5 fish më të lartë se sa çmimi normal i energjisë elektrike në bursën të kontare e UPEX. Që prej asaj kohë, gjatë 8 ditëve të fundit, situata është përkeqësuar edhe më tej. Tani çmimet janë ngritur, me datën 21 kanë arritur, dhe më thëmë para 2 ditësh, kanë arritur 420 euro për megawatt orë për kërkesën bazë, ndërsa në kohën e pikot ose kulmit të kërkesës për energji elektrike kanë arritur deri në 515 euro. Këto janë çmime mesatare. Dhe më thëmë, kemi tani më një rritje 7 fesh në krahasim me çmimi normal të energjisë elektrike në tregun evropian. Do me thonë, vetëm për 6 dit, prej datës 15 deri në datën 21, ka pasur në çmime edhe ashtu të jetë larta, jo të jetë zakonshme, ka pasur rritje prej 37% të çmimit të energjisë për kërkesën bazë, ndërsa 47% të rritje çmimit të energjisë për kohën kur arritet kulmi i shpenzimit. Është edhe një faktor i cili për vendin tonë specifikisht ndikon negativisht, e kjo është fakti që Serbia ka blokuar linjën energjetike në Mesnesh. Kjo nuk është diçka e re, mirë po në situata krize, sikur që është kjo e përkajson edhe më tej situatën. Duke qenë se Serbia e pamundëson alokimin e kapaciteteve interkonektive në kufi me Kosovën, kjo shkakton ngarkesa në rjetet
edhe në të drejtë e tjera fshinje, si që janë Republika e Maqedonisë, Sërveriut dhe Republika e Shqipërisë, të cilat edhe ashtu janë në gjendje krize. Si rezultat, ne jemi edhe më të kufizuar se nga mund të blejmë energji, shpesh duke mos pasur zgjidhje tjetër që të blejmë një çmime shumë të larta. Në fund, faktori i katërt që ka ndikuar posaçërisht këto ditë është fakti që konsumi i energjisë është më i lartë që është regjistruar ndonjëherë në vendin tonë. Në përdallim nga viti i kaluar në të njëjtën kohë, ne jemi duke konsumuar dukshëm më shumë. Në datën 21 dhjetor, pardje, konsumi i energjisë elektrike është rritur për 14% vetëm në krahasim me 2 ditë përpara me datën 19 dhjetor. Domethënë, nga të gjitha aspektet jemi duke u përballur me faktorë që po ndikojnë negativisht në situatën energjetike. Siç e dini, një temë për cilën është folur disa herë deri tani, nga në fillim të këtij viti ENCOI, organizata e operatorëve të transmisionit të Evropës, e ka konfirmuar pavarësinë tonë energjetike nëpërmjet ndëshkrimit të një marrëveshje të kyçes me kostin, duke e bërë kostin operatorin e transmisionit tonë kost barabart me atë të çdo shteti tjetër në Evropë. Kosova është një pjesë e një bloku rregullues me Shqipërinë, por kjo gjithashtu do të thotë se kost për dalim prej përpara, kur Serbia ka qenë palë balancuese, palë e obliguar për të ruajtur balancimin e sistemit, tani ne si shtet jemi të obliguar të balancuojmë sistemin, që do të thotë është një barë shtesë për ne. Kjo nuk kupton që kërkesa duhet të balancohet, blerjet dhe konsumi duhet të balancohen, apo prodhimi dhe konsumi duhet të balancohen. Dhe për arsye që i përmenda në fillim, gjatë javëve të fundit, kost nuk ka arritur ta përmbush plotësisht këtë obligim, duke shkaktuar devijime në sistem. Kjo situatë është përkeqësuar gjatë ditëve të fundit. Si pasojë e mosbalancimit kërkesës dhe ofertës për energji, sidomos gjatë ditëve të fundit, ENCOI ka dhënë vërejtje për kostin, për mosbalancim të sistemit, gjë që mund të rrezikojë marrëveshjen e kyçes kost ENCOI dhe mund të ketë penalizime deri tek masa e fundit e kyçes së kostit nga rrjeti ndërkombëtar i transmetimit në rast se nuk ndërmerren masa konkrete. Por të mos e rrezikuar sistemin, si zgjidhje për menaxhimin e situatës, kost duke u bazuar në kodet teknike të operimit sistemit, ka njoftuar operatorin e shpëndarjes dhe institucionet relevante lidhur me aplikimin e reduktimeve si mekanizëm i fundit për ruajtje të sigurisë së sistemit elektroenergjetik në Kosovë. Ne, duke e marrë parasysh seriozitetin e situatës, e kemi përkrahur këtë vendim të kostit dhe duhet sigurohemi që në asnjë rrethon të mos rrezikojmë njohjen e mëvetësisë tonë energjetike në kufit të Evropës, edhe nëse kjo do të imponojë ndërprerje të planifikuar të energjisë. Kosova nuk është vetme në këtë krizë, sektori i prodhimit kudo në Bashkimin Evropian është duke lajmëruar mbylljen e fabrikave si pasojë krizës energjetike. Edhe në vende tjera, shumë të zhvilluara se ne, janë duke u përballur me krizën dhe janë duke një ndër masat që janë duke marrë është ndërprerja e planifikuar e furnizimit me energji elektrike. Megjithatë, tani problemi nuk është më vetëm tek çmimet e importit, mirëpo gjatë ditëve të fundit kemi parë edhe raste kur pavarësisht çmimit të lartë në treg nuk ka energji të mjaftueshme për të blerë, për arsye se kërkesat janë më të larta se sa prodhimi. Deri më tani sektori energjetik në Kosovë dhe qeveria kanë mbajtur barën e krizës energjetike në të cilën gjendemi. Siç e dini, në mbledhjen e të premtes mbrëma, qeveria e Kosovës ka ndarë një shumë prej 20 milion euro për të mbuluar blerën e importit të nevojshëm të energjisë, për të subvencionuar importin e energjisë për qytetarët, për konsumatorët e rregulluar është fjala. Në përmjet këtij veprimi ne kemi mbrojtur qytetarët e Kosovës që të mos preken kur ajo për kriza është në ikë më të keqe. Njëkohësisht, por derisa në vende tjera çmimi i importit po i godet biznesit, ne jemi duke mbuluar çmimin, rrezikun e këtyre çmimeve, duke e lejuar bizneset që të mbesin më konkurruese në treg. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, ne kemi votuar për të kthyer kostin dividendën prej 20 milion euro në mënyrë që të ruhet likuiditeti i ndërmarrjes dhe të ndihmohet likuiditeti i sektorit,
Vetëm për të mundësuar operimin e mirë të ndërmarrjes, kjo pas kërkesës që është bërë nga kost për qeverinë e Kosovës, për të kthyer dividendën e cila është marrë gjatë rishikimit të buxhetit para disa muajsh. Ne do t'ju mbajmë të informuar rreth hapave të radhës, gjithashtu si qeveri, kemi kërkuar nga operatorët që t'ju mbajnë të informuar juve konsumatorve dhe t'u njoftojnë sa më herët që është e mundur për planet e reduktimeve që janë të planifikuara. Kërkojmë mirëkuptim nga konsumatorët për masat e ndërmarra, si dhe kërkojmë mbështetjen tuaj se cilit për josh për ta të kaluar këtë situatë e jashtëzakonshme. Kërkesa më e madhe e energjisë elektrike në Kosovë vjen nga konsumatorët familjarë. Andaj një pjesë e zgjidhjes së zvoglimit të krizës, efektit të krizës energjetike është në duart tuaja, se cilit prej jush. Dhe vetëm nëse ne punojmë së bashku mund ta tejkalojmë këtë krizë. Për të theksuar edhe njëherë mesazhin e kryeministit Kurti gjatë javës së kaluar, gjatë konferencës së kaluar, tejkalimi i kësaj krize varet nga përfshirja dhe kontributi i se cilit prej nesh. Ju faleminderit. Po ja jap fjallën, zotri Kadri Kadriut, së pari zotri Kadri Kadriut nga Kosti, ushtues detyre i kryeshefit ekzekutiv të Kostit. Faleminderit, Ministër. Vërtet është një situatë të cila ka nevojë për një përkujdes, jo vetëm të ndërmorët që japin që shërbim, por edhe të konsumatorëve. Konsumi në Republikën e Kosovës ka shënuar rritje enorme për shkak të përdorimit të energjisë elektrike që ne konsiderojmë që është kryesisht për nxehje. Dhe në këtë moment karenca në mes të importit të energjisë dhe prodhimit vendor është jashtëzakonisht e lartë. Kjo në forma normale kur çmimet e importit të energjisë elektrike janë normale, nuk do të ishte ndonjë problem, por me këto çmime të cilat ekzistojnë drejt normalisht para çetni, stoqe janë të vështirë për gjithë sektorin. Dhe të ndaj edhe ne po përbollim si kompani me këtë vështirësi. Natyrisht, kohët e fundit, pas në ditët e punët të fundit, kemi pas shumë devijime në sistem, të cilat dikon rreth një kohë të gjatë kosti ka arritur të menaxhoj, pavarësisht vërejtjeve që kemi marrë nga sistemi evropian, dhe koordinatori i për Evropën jugore, që është Sisgrid, ne kemi arrit me mirë kuptimi të i kalu, por kohëve të fundit, vetëm në 20 të fundit, devijimet ka shkuar në drejtim të kondenit në 500 MW dhe ne jemi të detyruar për të rrugë të integritetin njërë që të sistemi të Kosovës, por në sistemet evropian, pjesët të cilët jemi, pjesët të cilët marëm në shumë benefite nga kështë sistem dhe siguri dhe oferim të sigur që ne të kontribuojmë që sistemi evropian të jetë stabil dhe për këtë qëllim ne kemi marrë veprimet të cilat të gjitha të sot janë duke i bërë, jo vetëm në nisi kosë, po janë duke i bërë edhe në vendet e tyre, sepse edhe në disa vende ka devijime të tila, të cilat po ashtu operator e sistemeve po përdore një masën e fundit për balancimin e sistemit që është redetimi i konsumit. Kjo është një mas, tash për të rujtër integritetin e sistemi tonë, për të mbajtë të raportet në marveshën e kyqit me të gjithë partnerët dërkontarë dhe për të mos të penalizuar kusht të vazhdoj hapa të mëtejt të integritetin. Gjithsesi, plani i rezultimit ka qenë i tillë që të mundet që edhe konsumatorët mos të penalizojnë shumë, por gradualisht të menaxhohet asa kemi energji, pjesë tjetër duhet me balancu në përmend mekanizmat që kosti ka në dispozicion. U përmend të që pikën 1400 MW nuk ka qenë t'i planifikum, as i parashikum, është 10% konsumi në raport me vitin 2020 me lartë, i cili normalisht nuk ndohë kështë, por ka ndohë si dy të përdorimi malë edhe qmimit që ofrohen të energjisë elektrike në vendit tonë janë stojta dhe i kanë bon dhigje që konsumatorët të përdojnë për në përmërojnë. Shpesoj që bashkaresht edhe në ndimin e konsumatorëve, një ka të i kalim këtë situatë dhe të arrujnë që të rezitit të sistemi. Kjo është dhe të rajon që bashkaresht këtë gjithë edhe me institucionet e qeverisë e Republikës Kosovës që po bashkonu janë të fanesh gosh këtë ditë, në një tepër intenzive, me këto orë, me të i kalu, edhe me përbalu këtë situatë të cila sigurisht që do të jetë një sfidë për gjithë mujtë a është.
përshëndetje të gjithëve. Unë vesh edhe këmë pak për informaj sa i përket situatës në ndërtimin e energjisë. Si kur që e kemi të në konferencën në kalume, kërku për shkak të kësaj situatë energjike, si mi mundu që gjitha kapacitetin funksionon të rinë, dhe tani për tani, si që përkasim, janë tri njësi të Kosovë shtatë, të gjitha në ndërtimin pa probleme, dhe sësia që ato përdojnë në gjithure 390 MW. Tek termocentralit Kosova B, situata është vetëm bloku Vëllim, balkon në operim, dhe ajtë prodhon dhe 260 MW energji elektrike, plus 70 MW energji termike për termocentralit. Te Kosova B, dy, e kemi avarin e cila ende vazhdojnë që ka qenë në vitin në datën 14, dhe jemi në proces duke i marrë gjitha masës që ta kemi sa ma shtetë. Mirë po, prisha në rotojë në turbinës trisimës ujtë është në natyres pak në seriose, dhe ne kemi jemi bashkëpunim me kompaninës i cila është produse e turbinës, dhe cila është të mundu që sa ma parë po të gojë ekspertin e saj që të në asistoj dhe që të mundimboj në reparimin e turbinës që të këtëjnë ato në operim. Ne presim që të djelen, a ekspert do tjetë këtu në kekë, dhe do të fillojmë me fazën si më thënë në kritike sa i përket inspektimit të situatës edhe të shojmë se sa është në fakt gjendja e dëmtimeve dhe ajo pas taj do të tregoj edhe kohën për këtimin e njësiz në të në. Ekziston një njërësim preliminar që në presim që diku ka data 22-23 në operim. Sa i përket provimit të qëmyrit, nuk kemi asë një problem, bashkëtojnë në provimi me ritmin e duhu, nuk kemi ndonjë indikacion që në prejvonë se do të kemi probleme të nëqimë, saj përket provimi të kontekst në sinde që kemi në probleme. Po ashtu, nevi duke bërë dhe importin e energjisë, që nga dita e njëshme, dhe të sot kemi shkurë për dita e njëshme, nga mjetët cilët i ka ndatë qeveria për subvencionimin e importit. Qëllimet të njëse dhe pregojë se si janë, ato fluktuajnë shpesh në varësisht nga kërkesa dhe oferta dhe duhet të dinë që a import do tjetë vëzajshtë një këtë periudhë dhe nuk është e sigur se do të mërim të sigurojnë sasi të një aftushme edhe në të tim qimit shumë të lartë po sasi se të orme. Atë në mjashari, atë dhe tash, nështë jeni tre, kam këzja shumë pyjtje vazhë dhe dinë se mu një bitë rëshime në disa sytje. Fëllimisht, ministre, e përmendi, dhe të gasni që është në që kemi dy termocentralit që nuk arrinë më shumë se 650 MW, që nuk kuptën që së faku 500 MW qdo dit i importojnë. Nëse importojnë 500 MW qdo dit, i bje diku 5-6 milion euro në ditë vim rrymë në këto qënime që i kemi. 20 milion që jak një donë kekut, në rasti matë mirë 5 dit po i vjen që në den. Tire me 20 janar tha që nuk presim në ukthy Kosova dhe në funksion, a kemi mjetët të mjaftushme financiare për me embullu këtë krizë energetike dhere me 20 janar kërpilet me u zbut dhe shtatë. Për shtatë që i vjen me i shpëtu një tjes një pareve kërë kërët në funksion. A kemi bërë në logaritje sa mundër për në kështu për shkak se si pas logaritjeve të fillestare, po dhe që vjen diku njëshin e 30-40 milion euro detyrime për me bëj energji elektrike. Zotin Kadrio, sa është shumë e devimeve dheritani që i përmendët që keni devime të shumë të në 15 ditët e fundit. Sa është devime, sa e devime dheritani, edhe sa mundi me imbulu për shkak që dështirë se mundë me imbulu dhe shtarë bëjtë në këtë situatë. Të editë dhe faktin që keni shpenzu 17 milion euro për energjin në dheri. Falënderit shumë për pyetjet, Fatjon. Ne gjatë gjithë kohës, duke qenë se situata po ndryshon dita e ditës. Edhe nga momenti kur jemi bërë skenuaret e para, situata ka ndryshua shumë, edhe sa i përket prodhimit tonë, mirë po si që thash, edhe sa i përket çmimeve në tregun botëror. Kalkulimet ndryshojnë dita e ditës, nuk do të kisha dhënë momentalisht. Besoj që qëfar mund të themi me siguri është subvencioni për konsumator të reguluar gjatë ditëve të fundit
kanë qenë të nevojshme rreth 2 milion në ditë vetëm për pjesën e subvencionit. Mirë po, të gjitha këto janë vlerësime të përafërta, duke qenë se thash brenda orës dhe brenda ditës çmimet lëvizin në treg. Pyetja juaj ishte, a kemi mjete? Pyetja ime për të gjithë ju do të ishte më shumë se sa a kemi dhe sa kemi mjete, sa është e arsyeshme të konsumojmë kaq shumë energji sa po konsumojmë për ta paguar me këto çmime që po i shenjim. Ta keni parasysh, duhet ta kemi parasysh se secili subvencion, edhe nëse nuk vjen rritja në tarifa, duhet të reflektohet ose në çmimet për konsumatorët, ose duhet të pulohet nga parat e buxhetit. Dhe edhe parat e buxhetit janë parat e qytetarëve të Kosovës. Andaj, pyetjen a kemi mjete, unë do përgjigjesha kështu, duke qenë se për llogaritjet ndryshojmë dita e ditës, sa kemi mundësi për të ndjekur ne çmimet në tregjet botërore, nuk është e qartë. Sepse nuk është e qartë as që ngritja e çmimeve ka përfunduar. Do të thonë, ne ndoshta do të përballemi me trend edhe më të madh të rritjes së çmimeve gjatë ditëve dhe gjatë javëve në vijim, nuk mund ta përjashtojmë këtë mundësi. Sa do të na kushtojë nëse ne synojmë që ta mbulojmë të gjithë kërkesën për të gjithë konsumatorët gjatë gjithë kohës? Po flasim për 10 miliona, po që momentalisht nuk mund të kemi vlerësime. Mirë po, mendoj që kjo duhet të jetë, këto shifra që po ishte këto, duhet të jenë mesazhi i konferencës së sotme për secilin prej nesh në vendimet që i marrim çdo ditë si konsumator. Pyetjet tjera ishin për çfarë të krasnë ishin për duket apo? Apo po? Devimet atë, u përmend fash devimet dhe apo e djetor. Po, dhe... Që i përmendet që janë bërë së përmend, të rritë dhe të financiare, sa të një mujtë me vazhdu me shtë devimit? Tash, mekanizmi devimit është, në të thona normale, funksionant, shkaktar të devimit edhe i pangujnë ato pashka. Pra, ne si kas që i menagjojmë, që kemi logari balansu, së vëzë gjithë pa palë, ja regjistrojmë devimit dhe në fund ja lëshojmë fakturët. Që ato dhe ne ato devijime shkaktojnë duke të lekar të lëgjit e rjetit interkonektiv ose rjetit evropian. Dhe në fond, vje fatura, e cila është një zyre per qimin e fatura për këto devijime, dhe na atë fatur e marë me shpendojnë të atë të shkaktor të devijime. Gjatë muaj vjetor, ka qenë jo standart, temi për shkakt të devijime, deri tani ka arrit dykon 105 gigavator, ne kemi arrit në bashkëpunim me blokën ose të, kost ose të blokën akët, që dikon rrët 28 gigavator mi menagju, mës me lanë me dalë për i blokët, pjesën të jetër ka ndalë në sistemin evropian. Natyresht, që kostoja e parashikuar, për themi, sepse tek kur vjen rezultati e dimi sa është, është dikon 30-35 miliard. Dhe ne, shkaktarëve të devijimeve, do t'ja fakturojmë këtë. Kjo është njëra mekanizmi si funksionat. Por kosti është përgjes, ndaj sistemet evropian që këto mjete mi pagu atje. Kështu është mënyra e funksionimit. Kjo ka qenë arsyeja pse ne kemi aplikuar edukimin. Pra, ne, që kjo edukim e ka zvuglu kostën që ka mu pagu pej konsumatarve. Pra, mos me pagu asë 1350 euro, e ka një efekt. Nuk është njëra me e mirë, e di, redukimi nuk është popullor, është diçka ju e mirë dhe se aplikujem në rëthona normale, por për me rujt edhe, jo vetëm e mozhim, por me kry obligime si pas marveshjes kyqes. Pra, na nuk do të rezikojmë, na do të bëjmë gjitha përpjekjet që mos më anë në shprejhe rezikimi marveshjes kyqes, se për këta kemi bo një theme një punë jashtëzakonisht madhe dhe ne duhet me vazhdu ma përpara. Dobro večer svima, Anđelka Ćup, Euronews. Nema nas mnogo, imam nekoliko pitanja, pošto ste bili malo nejasni. Prvo bih htjela pitam gospodu iz Keka i Kosta, deluje mi prilično iskusno. Kako je uopšte moglo da dođe do ovoga, ako smo znali još letos
da nailazi energetska kriza u čitavoj Evropi i svi su o tome pričali. I pre samo, čini mi se, nekoliko nedelja kada je bila poseta Keku, da li premijera ili gospođice ministarke, rečeno je da je proizvodnja 800 megavata i da fali negde oko 100 do 200 megavata koje treba da se kupi. Sada odjednom vi kažete 390, samo 390. To je za vas i šta konkretno znači to što o čemu vi sada pričate za nas potrošače? Koliko nas čeka isključenje, koliko vremenski, dnevno, jer je rečeno 2 sata, međutim imamo 2 puta 2, dnevno 2 sata, recimo, a naselje Velanija nema uopšte struje od sinoć, ne znam da li su dobili, do danas nisu imali. Mi u Gračanici imamo 2 puta 2. Znači, koliko tačno mi treba da imamo isključenje i da li mi možemo da očekujemo poskupljenje struje ili ne? A za gospođu ministarku, nisam razumela, rekli ste, ako sam dobro shvatila, da nam preti isključenje kosta sa međunarodne mreže. Šta bi moglo to da bude razlog, nisam dobro shvatila, zbog čega može da dođe do tog isključenja. Ako možete da nam kažete od koga trenutno Kosovo kupuje električnu energiju, jer rekli ste da je nema u regionu. I nisam vas dobro shvatila šta Srbija sprečava, s obzirom da su to sad 2 posebne mreže, ako sam razumela, jer se Kosovo izdvojilo iz te mreže sa Makedonijom i Srbijom i čini posebnu mrežu. Znači, šta tačno sprečava Srbija u ovoj sad situaciji oko snabdevanja električnom energijom? Hvala. Mi fanë gjerit shumë për pyetjet. Pyetja e parë ishte pse jemi në këtë situatë nëse kriza ka filluar gjatë verës. Fatkeqësisht, shtetet jo vetëm ne, por edhe shtetet tjera, shumë pak munden dhe shumë pak kanë mundur të bëjnë gjatë kësaj situate, duke qenë se faktori kryesor që do të na ndihmon të neve, faktori i vetëm në fakt, është nëse ne do të rrisim kapacitetet prodhuese të energjisë. Fatkeqësisht, kjo nuk është diçka që bëhet brenda muajve, madje duhen me vite të tëra për të ndërtuar kapacitetet e reja. Në këso lloj situatash, ajo që ka do të kishtë ndihmuar më shumëti, është si kur ne të mbulonim kërkesat nga prodhimi vendor, si që kemi bërë deri nga muaje tetor nëntor, kur Keku në mas të madhe e ka mbuluar kërkesën vendore dhe rjedhimisht ne kemi qenë vendi i fundit në rajon që kemi qenë i prekur nga kriza për këtë arsye. Që nga ajo ko, me gjitha të, situata është përketsuar java e javës e dita e ditës. Mos operimi i plot i kapaciteteve gjeneruese në KEK ka qenë një faktor kryesor që e ka bërë situatën më të keqe se sa që e kemi vlerësuar para prakisht. Së pari, me rastin e kyqes së 3 bloqeve të Kosovës A, kur KEK-u ka bërë përpjekje që të fus edhe blokun e 3 të Kosovës A për të ndihmuar situatën, kemi pas rënje të 3 bloqeve të Kosovës A. Kjo ka ndodhur rreth para 2-3 javësh. Kosovës, jo, fillimisht rënjën e bloqeve të Kosovës A. Kur janë tentuar, tetrijat kanë rënë nga sistemi tetrijat. Gjë që ka shkaktuar disa ditë të vështira. Pastaj kemi pas edhe rënje të blokut brenda një dite, rënje totalisht të paparashikueshme të 2 bloqeve të Kosovës B. Njëra, për fatë mirë, ka qenë prishje që cila ka mundur të sanohet relativisht shpejt dhe letë. Tjetra, për fatë të keqë, është prishje më serioze e cila do të kërkoj ku. Përveç kësaj, situata është përketsuar java javës, dita e ditës në tregjet botërore, edhe me ofertën, edhe me prodhimin e energjisë dhe me çmimet siç e përmenda, dhe rrjedhimisht ne javë pas jave po e gjejmë veten në një situatë më të rënduar e më të rënduar se sa që ka qenë e planifikuar. Sistemi, sektori dhe qeveria e kemi menaxhuar mirë deri relativisht vonë, është menaxhuar shumë mirë situata fal në mas të madhe fal Kekut që ka arritur të mbuloj kërkesën deri para një kohe. Mirë po, është e pashmangshme që me rritjen e konsumit
dhe me rritjen e importit, ne jemi ndikuar dhe do të ndikohemi. Sa i përket shkyqjes së kostit nga NSOI, ajo për të qartësuar se ndoshta ka pasur keq kuptim, se po e shoh që dy pyetje ishin për këto, nuk, aktualisht nuk jemi në rrezik. Masat që janë ndërmarë për ndërprerje të energjisë elektrike të planifikuar dje dhe sot, janë ndërmarë me vendim të kostit dhe me përkrahjen e akterve të tjerë në mënyrë që mos të rrezikojmë antarësimin në kost. Nga kush blen Kosova, kjo energjia elektrike tregtohet në bursë dhe tregtohet përmes ankondeve, do të thotë nuk është që kemi një marrëveshje me një shtet specifik prej nga blejmë energji. Dhe saj përket asaj se çfarë ndalë Serbia, duke qenë se ne jemi dy bloqe të ndryshme tani më. Ajo çfarë ndalë Serbia është alokimi i kapaciteteve dhe shfrytëzimi komercial i kapaciteteve në linjat që e lidhin Kosovën me Serbinë. Do me thonë, në vend që të tregtohet energjia fizikisht kalon, ajo nuk ndalet. Mirë po, në vend që ne të paguajmë kostot e transmisionit prej Serbisë direkt në Kosovë, kur kalon energjia këndej, ne duhet të kaloj në për tri shtete rreth për të ardhur deri në Kosovë. Pavarësisht që energjia elektrike fizikisht kalon, do me thonë, energjinë elektrike nuk mund ta dërgojmë rreth e rreth, mirë po fakti që paguhen më shumë për kapacitete alokuese në për tri shtete, e bën energjinë me çmim edhe më të lartë, dhe kjo do të thotë gjithashtu që jemi më të kufizuar nga ajo se prej kujt mund të blejmë energji. Dhe këto nuk janë efekte të mëdha, kjo nuk është diçka e re, kjo është diçka e cila ndodh vit pas vite. Mirë po në rastet kur kemi çmime kaq larta të energjisë, në rastet kur kemi kaq ngarkesë të mëdha, ky efekt bëhet më i vërejtshëm në krahasim me kushtet normale. Dhe pyetjet tjera ishin për ju. Për ta qartësuar edhe një herë, unë thash që 390 megawatt është prodhimi vetëm në Kosovën A. Do të kurishtot edhe bloku B1, prodhimi komplet është dikur edhe 610 megawatt për moment. Në moment që këtë edhe Kosova B2, atëre pritet që kjo tjetë dikur edhe 900 megawatt plus 70 megawatt energjit termike. Më thënë kjo është ajo sa i përket prodhimi. Sa i përket nëse ne kemi ditë që kjo krizë po vjen, ne duhet të dim që planifikimet për sistemi energjetik nuk bëhen muaj në muaj. Do të është pa mundur ju që për një muaj dy të adresoni në kuptim prodhimit vendor energjinë elektrike. Kështu që ne mund të ndërmarim masa në kuptim optimizimit, kuptim prodhimit pak më të sforcuar apo importeve, po nuk mund të ndryshëm mënyrë esenciale situatën energjetike, përveç se duhet bëjmë planifikime afat gjata sa i përket prodhimit edhe strategjisë energjetike. Te puna e importit, do të thënë, ne bëjmë import nuk bëjmë nga prodhuesit, po bëjmë nga tregtarët, sepse tregtarët janë ata që cilit bëjmë blerën e shitjerën e energjisë. Kështu që ne nuk mund ta dim se nga ata e marrin energjinë, përveç se e dim kuptim kapaciteteve se nga vjen ajo energji. Edhe aty atë vjen problemi tek linja interkonektive me Serbinë, ku ne kemi probleme që ta kontraktojmë energjinë duke përdorur linja interkoneksionit me Serbinë, po duhet ta sjellim në mënyrë indirekte përmes shteteve tjera, e kjo nga një shkakton edhe fytyt e ngushta, do të thonë pamundësitë kapaciteteve, po të njëjtën kohë edhe rrit koston e importit. Zotri Kadriu, nëse mund të na tregoni cilët janë shkaktarët e këtyre devijimeve, na tregoni kush janë ata shkaktarë që thatë do t'ju faturohen këto, edhe ju keni kërku prej kecit që me pas reduktime, kufizime. Kërkesa ka qenë 2 orë gjatë 24 orëve, me gjithat ka pas në lagje jo vetëm në Prishtinë, për edhe vendet tjera, diri në 16 orë që ka pas reduktime. Faleminderit. Shkaktarët e devijimeve janë gjitha këtërt. U përmend këtu të fillimisht pamësia e importit që është se furnizuesi kryesor në Kosovë për energji elektrike është Kesko, është pamësia e importeve të bëra, dhe natyrisht ajo energji e parashikuar edhe e importuar që mungan, që ka krijon devijim.
Elementi i dytë është nëse një njerësi ka qenë planifikuar me operodhë gjatë ditës bie për operimin, nytë për ndonjë defekt që ato nuk mund ta di, atëherë çaj është pungesa e energjisë që shkakton devijim. Dhe atë energji është energji e devijimit. Pra këtë këto, këtë palë të cilë e kanë deklaru programin për ditën e nesërme dhe nuk e kanë plotësu, ata janë kanë shkaktuar të devijime. Dhe koste është aje cili në momentin e kohë reale bën balancimin e sistemit, në mënyrë që pastaj shkaktarëve të devijimit ja vendos faturat për këto devijime. Në lidhje me pyetjen e juaj për realizimin e shkyqeve, ne kemi dërgu të këtë një program ditën e dje, ka fillu dikon tri orës 10, po më qenë se ka qenë dita parë, mënyra realizimit nuk ka qenë e thjeshtë, sepse ajo është program ka qenë i shpëndarë këtë Kosovë, dhe është realizu dikon ofër orës 11, ka fillu edukimi, plani ka qenë 8-2, që do thëtë se ne kemi reduku dikon 150 MW, por në qëse nevoja për edukimi rritët, atër këj plan 8-2 nuk do të mjaftaj, por na shpresojna që nuk do të shkojmë në atë mos, dhe natyrisht mundet me qenë edhe ma i shkurt programit. Dhe realizimin e programit e bën kecin se na nuk e bojmë, se na nuk jena qasjet të konsumatorët, ata kanë qasjet të konsumatorët. Dhe në njërën se kanë shpendo pasaj ata të konsumatorët, ata sigurisht që ndosht me ndjekë programin tonë. Ndoshta ka pas të ndalje ma shpeshtja që aja mund të jetë lidhën edhe me pishtje teknike që në rjetë. Nëse mund të shtoj edhe diçka në lidhje me këtë, se e kam parë që është bërë pyetje prej disa qytetarëve, dhe është një ankesë dhe pyetje që po vazhdon. Çfarë ka ndodhur në shumë raste, sipas kecit, sigurisht keci do të njoftoj se i kanë detajet e sakta, mirë po me sa jam informuar unë, ka pas me dhjetra trafustacione, ka pas me dhjeta raste kur ka qenë e pamundur të rikyqet energjia, të rikyqet trafoja për shkak të ngarkesës së lartë. Andaj kërkesa dhe kjo ka bërë që kufizimet që ka qenë planifikuar për 2 orë në fakt të zgjas për më shumë orë. Dhe kërkesa e KEDZ-it dhe ekspertëve është që nëse në momentin kur përjetoni reduktime është mirë që përkohësisht të shkyçni disa pajisje, në mënyrë që në momentin kur pastaj tentohet rikyqja të mos ketë ngarkesë të lartë, me që rast aktivizohen siguresat dhe pastaj duhet një kohë më e gjatë, sepse duhet ekipe të dalin në teren, edhe në rastin kur kemi me qindra mira konsumator, kjo e bën të vështirë menaxhimin. Për këto detaje, besoj që më kompetent dhe informatat më të sakta i kanë keci, prej të cilve gjithashtu kemi kërkuar që të informojnë konsumatorët edhe për mënyrën se si ka shkuar shkyqja dje dhe sot, mirë po edhe në të ardhmen, për ditët e ardhshme, në rast se ka reduktime, me kohë qytetarët të jenë të informuar për orarin e saktë të reduktimeve, në mënyrë që të mund të planifikojnë aktivitetet e tyre rreth këtij orari. Edhe është një pjesë, por jo njërë masive si ka qenë tash. Nuk është kaktari kryesor, po është ka pjesën e vetë. Një përvendje se fillimisht, që po e marë sërish fjallin. Ministre përmendet që pyetje së tonë me ju përgjigj me pyetje për me, ose një kërkes për me kursy. Me gjithatë, ngroja është e domosdoshme në këto temperatura dhe njerëzit ndoshta nuk kanë format të tjera të ngrojes. Para se me marë ose me kërku prej qytetarëve me kursy energjinë elektrike, a keni kontaktu me KEDZ-in për me pa cilë është gjendja atyre financiare, likuiditeti edhe mundësit që KEDZ-i ndoshta me vepru, me lecu situatën në këtë mes edhe mos me qenë ndoshta nëse guzoj me thonë ose me kalu mas leti këtë krizë energetike, sepse rrymen që e blejnë keku me 500 euro për megawatt, ata e blejnë me 80 euro për megawatt, do të dhëtë duhet 5-6 ditë kekut me shqit energji për me fitu aqë pare sa e blejnë për një ditë, do të dhëtë keci.
situata në këtë rast, atë a keni bisedu me kecin për me lehtësu këtë situatë? Nuk jam e sigurt nëse e kuptova mirë pyetjen, së pari po filloj me këtë pyetjen për ngrohje e tjera. Situata është kjo, faktet janë këto. Çfarë po themi ne dhe çfarë kemi thënë edhe para se të filloj të ndihet kriza në Kosovë, është që duhet të jemi të informuar se cili prej nesh dhe të bëjmë maksimumin që të kursejmë energjinë elektrike, ose së pako, që të provojmë në vend se të konsumojmë energji elektrike gjatë ditës kur energjia është, importi është më i shtrenjtë, të konsumojmë, të zaventojmë këtë konsum, sa është e mundur, me konsumin gjatë natës. Këto janë thjesht fakte. Nuk e di pse po e këtheni në këtë mënyrë dhe kjo është një tendencë. Këto janë fakte, këto janë çmimet, se cili prej nesh duhet të bëjmë çfarë është e mundur. Tani, më kam pyetur dhe më herët me çfarë duhet të ngrohemi. Dikush nuk ka opsione të tjera, të tjerët kanë opsione të tjera. Ka dhe forma tjera të kursimit të energjisë ose të racionalizimit së paku duke shfrytzuar më shumë energjin gjatë natës se sa gjatë ditës. Dhe më thonë, ka se cili prej nesh, dikush më shumë e dikush më pak, mund të bëjt diçka në këtë aspekt dhe ne jemi duke kërkuar mirë kuptimin tuaj, sepse në fund të fundit ose do të paguani ju, ose do të paguajmë prap ju përmes taksave për të importuar këtë energji. Fatkeqësisht, shumë njerëz ngrohen me rrymë, dhe kjo është pjesërisht, ose edhe në masë të madhe, ky numër i familjeve është rrit për arsye se është hequr blok tarifa në vitin 2017, me presion të politikës në zyrën e regulatorit të energjisë, dhe në vend se njerëzit të kërkojnë alternativa të tjera që mund t'jenë edhe më të lira ndoshta se sa energjia elektrike, mirë po për komoditet nga njëherë shfrytëzojnë energjinë elektrike. Pyetja tjetër ishte, a keni komunikuar me Kecin? Po, absolutisht, ne kemi qenë në... Jo. Po. Unë veç një gjë po e qartësoj dhe pastaj do t'i flasni që fjatë më shumë për detaje teknike. Me Kecin kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm dhe Keci pas një kohë ka filluar të përballet me probleme të likviditetit. Për të qartësuar çmimet që blihen, çmimet e importit, që blihen në përbursa ose përmes tregtarëve, më saktësisht, aty Keci nuk mund të siguroj çmime shumë të lira se sa që mund të ofroj Keku. Keci e siguron një pjesë të energjisë nga Keku me çmime më të lirë, mirë po nuk mund të asiguroj gjithë energjinë me atë çmim. Në fakt, unë vetëm ndeshta këtë ta sëraj. Më thënë, gjithë kush që nuk prodhon energji, sot në burzë importon me këto çmime. Përfshirë Kecin, Kekun, apo kush do që tjetë tjetër. Në asë kush nuk ka sot privilegjën të importoj me çmime të dhe të arë, si kur që e thatë. Ajo që është kombinimi, është çmimi i prodhimit, çmimi cilën e shet Kekun nga prodhimi vendor, edhe nga pjesa importit që mund të zbut këtë çmim në total. Po, të dhe tëre import nuk ka askund sot. Ato e shet me çmimin që e ka të aprovum Keci nga Zoreja. Jo, është më i masaj, po ato mund t'ja e bëzëreje, sepse unë nuk mund t'lasë në zërejës. Ajo është qmimin që e merë, qdo pjesmarsne në skenaj në zhëtik, betëm pak ta përfundaj. Gjdo kush që e blenë, me qëfar do qmimi, qëfar do kosto, reflektohet në tarifat të energjisë elektrike. Kështu që edhe nësë është në një qmimi më i ullë se sa qmimi tregut, kjo e bënd që çmimi në tarifa tjetë pak më i lirë, sepse sikur ta kështë marrë komplet këtë sasi dhe ta kështë për tu, mund e marrë me nëse sa do t'ishtë çmimi në tarifa. Izvinjavam se još jednom
oprema, iskakanje tih blokova, kako vi to kažete stručno, ili pad blokova, šta je razlog, to su vrlo često dešava, da li je to zastarelost opreme i da li je zadnjih godina uopšte ulagano u razvoj opreme, u modernizaciju opreme ili se radi sa nekom opremom, kako je premijer Kurti rekao da je starija od ministarke, čini mi se da je tako rekao prošli put. Znači, da li se ulagalo u opremu, a za vas, rekli ste, Kosovo nema druge opcije osim termoelektrane. Zašto nema druge opcije? Da li ste razmišljali i da li je možda greška bila neizgradnja gasovoda koji je bio ponuđen iz Makedonije? I drugo pitanje, Kosovo je sada u zajedničkoj elektroenergetskoj mreži sa Albanijom. Bilo je govora od vas lično da očekujete pomoć od Albanije. Šta se tu desilo? Da li je i kod njih kriza i ima li šanse da neka pomoć dođe iz Albanije? I neću više da se javim. Hvala. Angjeret, nuk e një nevoj të kërkoni falje, për atë arsye jemi në këtu, për të qartësuar gjithçka që mund të qartësojmë. Pyetja e parë ishte pse jemi në këtë situatë që varemi nga termoelektronat. Fatkeqësisht, nuk është bërë mjaftushëm, po kjo nuk është vetëm në Kosovë, po edhe në rajonin tonë. Nuk kemi diversifikim të madhë të energjisë, dhe në masë të madhe të gjitha shtetet e rajonit varen nga një burim e energjisë. Të gjitha shtetet jemi duke punuar në diversifikim, që do të thotë në rritjen e lloj lojshmërisë burimeve energjetike. Në Kosovë aktualisht burimet tona energjetike të tjera përveç termoelektronave janë burime të ripërtrishme, të erës kryesisht dhe të ujit deri diku, mirëpo të gjitha këto janë kapacitete shumë të vogla për të arritur për të pasur një ndikim të madh në këtë mes për ta zbutur situatën. Sidoqoftë, në strategjinë në të cilën jemi duke punuar, ne parashohim rritje të lloj-llojshmërisë së burimeve energjetike, në mënyrë që në momentin dhe kjo na mbron dhe mbron secilin shtet, pavarësisht cili është ai apo cilat janë burimet, në momentin ku nuk varësh vetëm nga një burim, më pak je indikueshëm nga efektet e tregut apo edhe moti e faktorëve të tjerë natyror. Pyetja juaj nëse ka qenë gabim vendimi për të mos marrë vendim për të ndërtuar gazjellësin. Në fakt, unë mendoj që kriza që jemi duke e kaluar tregon sa mirë e kemi pasë që nuk e kemi marrë këtë vendim. Arsyeja kryesore për çmimet që po i shohim sot në këto tregje, që nuk janë vetëm në Kosovë, po janë në Evropë, dhe jo vetëm në Evropë, po edhe në Azi e në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por më situata është më e rënduar në Evropë, arsyeja kryesore është ulja e prodhimit të gazit, ofertës së gazit, dhe rritja e çmimit të gazit. Për të pasur një ide se çfarë po flas, nuk e kam këtu me vete për fat keq, mirë, por do të provoj ta gjej e ta ndaj me ju ndonjëherë tjetër. Përderisa në vendet e Evropës qendrore dhe në vendet e Evropës perëndimore, që më pak varen nga gazi, çmimi i energjisë elektrike deri para ditësh ka qenë 300 deri në 400% më i lartë se sa çmimi normal, përderisa në Mbretërinë e Bashkuar, UK, ku e cila në masë të madhe varet nga prodhimi i energjisë elektrike nga gazi, çmimi ka qenë 1400% më i lartë se sa çmimi normal. Do të thonë, është pikërisht gazi faktori kryesor për situatën në të cilën gjendemi ne sot. Ne jo direkt, sepse nuk e përdorim gazin, mirë po ne ndikohemi nga tregjet tjera. Parimisht, varësia energjetike nga një burim i jashtëm është gjithmonë ekspozues ndaj faktorëve të tjerë, dhe këta nuk janë vetëm ekonomik, por edhe gjeopolitik, dhe në fakt edhe gjeopolitika ka rol në këtë ulje të ofertës së gazit dhe në rritje të çmimeve në Evropë. Dhe unë konsideroj që ne e kemi parë rritjen e çmimeve të gazit në një masë, në momentin kur e kemi marrë vendimin për të mos e ndërtuar gazjellësin në këtë moment, kemi pa një rritje të çmimeve të gazit, dhe kjo ka qenë një ndër faktorët që ne kemi marrë parasysh, mirë po mënyra se si ka
është përshkallëzuar situata gjatë javëve dhe në muajve novem, e konfirmon që ne kemi pasur të drejt për të dyshuar në ndërtimin e infrastrukturës së gazit, sidomos në këtë moment. Edhe pa marë parasysh faktin që i kemi përmendur shumë shpesh, që gazi është një burim fosil nga i cili duhet të parashohim të ikim edhe ashtu, dhe sa ka kuptim që ne të investojmë në infrastrukturë të re nga zero, duke qenë se pas 20 vitesh ne duhet të nxjerrim atë nga përdorimi. Pyetja fundit kishte të bënte me Shqipërinë. Po, është e vërtet, ne jo vetëm si vjet, por edhe gjatë viteve të kaluara kemi pasur një bashkëpunim me Shqipërinë, për faktin që ne jemi komplementar në kuptim që ata bazohen në burime ujore, ne në burime të thëngjillit. Kjo do të thotë që kur ata kanë kërkesë më të lartë, kur ata kanë prodhim më të lartë, ne kemi nevojë më shumë dhe anasjelltas. Dhe ne kemi dhe kemi vazhduar të kemi bashkëpunim të mirë me Shqipërinë, mirë po fatkeqësisht aktualisht edhe Shqipëria, edhe të gjitha vendet e rajonit, me përjashtim të Bullgarisë që deri në një mas dhe Bosnjës deri në një mas nga një herë arrinë të eksportojnë, të gjitha shtetet tjera janë duke u përballur me mungesa për vete. Edhe në rastin e Shqipërisë, përkundër faktit që ekziston vullneti i mirë dhe ne kemi pasur takime dhe biseda dhe kemi gati në baza ditore biseda me ta në të gjitha nivellet, deri tani kemi shfrytzuar rezervën për balancim. Mirë po nuk ka pasur as Shqipëria energji të mjaftueshme. Ka qenë një periudhë, ndoshta disa javë, kur ata mezi kanë arritur të ambulojnë kërkesën vendore, mirë po fatkeqësisht gjatë 4-5 ditëve të fundit, edhe ata kanë qenë duke devijuar nga sistemi, sepse nuk kanë pasur energji të mjaftueshme as për vete. Shpresojmë që situata së paku në Shqipëri me ndrimin e motit do të shpresojmë që do të ketë rreshje më shumë dhe që ata do të arrinë të mbulojnë kërkesat e veta dhe do shta dhe të nëndimbujnë edhe ne. Duket se do të ketë ndoshta dhe pyetje të rrallës, apo me kaq po e përfundojnë. Ishte kjo një konferencë mjaft e zgjatur, mirë po marë për arsye gjendja është shumë të rënduar me energjinë elektrike në vend, ka shumë qytetarë që tani thonë dhe raportojnë, protestojnë përmes rrjeteve sociale se janë pa energji elektrike tash 18 apo 20 orë. Sidoqoftë, shikues të nderuar, ne me kaq po e përfundojmë këtë edicion të magazinës informative Imazhi i ditës. Takohemi sërish nesër në të njëjtën kohë. Miru pafshim.